Jemi në komunën e Graçanicës, njëra nga komunat me shumicë serbe në Kosovë. Gjatë votimeve në ditën e sotme, 32% e qytetarve janë drejtuar kutive të votimit për të shprehur mendimin e tyre. Ndërkohë që në Mitrovicën e Veriut, një tjetër komunë e cila ka shumicë serbe, 55% e qytetarve deri në këtë moment e kanë shprehur mendimin e tyre për atë që do të jetë qeveria e ardhshme në Kosovë. Dërsa të pyetur nga Report Televizion, qytetarët këtu e kanë të vështirë të shprehin publikisht mendimin e tyre për zgjedhjet dhe a kanë votuar apo jo, gjithashtu edhe për faktin se sa ata të ndihen të përfaqësuar nga qeveria kosovare. Did you vote? Hajte, nisë më dalë. Can I ask you a question? Did you vote? Jo. Just vote? Jo, no. Une s'po del me votu. Sa? Për kujna me votu? It was peacefully, it was going good, because of the weather. Situata deri në këto momente është e qetë, gjithçka ka shkuar mirë, pjesëmarrja është e ulët mbase për shkak të situatës e COVID-19, por respektojnë rregullat e pandemisë, këtu nuk ka patur probleme,